Për të shikosh rezultatet. Jo, patjetër je i mirëpritur. Ne është një pikënisje shumë e mirë, do rritemi. Sot kemi dy, nesër do kemi shumë më shumë, të jesh i bindur për këtë gjë. 10 lokalet që synoni, apo akoma s'keni arritur te synimi? Po synimi i parë është shtrirja në gjithë Shqipërinë përmes këshillave lokale. Pastaj për pjesën e Këshillat bashkiak. Për pjesën e kandidatëve, pastaj pjesë ngelet pjesë si do azhurnohet e gjithë opozita. Do keni kandidatët tuaj? Po ngelet pjesë për të diskutuar, është ende herët. Jo, synoni që vetëm vjen një bashki të caktuar që ju të garoni fort? Në shumë bashki, në shumë ne kemi kandidatë shumë të mirë që kanë marrë rezultate shumë të mirë në si kandidat deputet, ata mund të jenë kandidat për kryetar bashkie. Patjetër, patjetër. Kështu që ngelet pjesë. Ku konkretisht, përveç Tiranës, se Tirana është tjetër, ka tjetër specifik. Ku konkretisht, për shembull? Ngelet për të parë, po Jo, po cila është bashkia ose qarku që ju po, keni? Për shembull, Frida Mavriqi në Fier ka marrë një rezultat shumë të mirë. Ajo mund të jetë kandidate, po, pse jo? Klodian Xhyheri në Vlorë, po ashtu. Brenda në Vlorë, në qytet janë marrë mbi 4000 vota në bashkinë e Vlorës. Pra, kjo është një indicie që pse mund të shikohet për të ardhmen për një investim tjetër politik. Erald, vinte ajo pjesa që është më delikate. Të dy ju, deputetët sot, jeni shkëputur nga Partia Demokratike. Madje zoti Shehaj ishte deputet i Partisë Demokratike. Tani kjo ju sikletos, ju vën siklet. Pse? Po fare. Jeni shkëputur nga PD tani, aty po jemi shkëputur nga PD-ja, po Ajo është nëna e Më thuaj kur u morëm një ditë me PD-në. Asnjëherë. Mario, si jo, jo. Ti ke qenë zyrë shtypit, ai ka qenë deputet. Jo, jo në këtë sens, po patjetër mo edhe ne ndjehemi krenar për çka kemi dhënë në PD. Po pse që e kisha tjetër gjë. Kur u shkëputëm nga PD-ja? Po. Siç e the. Po. A e sulmuam në ditë PD-n? A u është marrë PD me ju? Apo mirë, më PD të merret me ne. Dhe ne jemi përgjigjur patjetër. Dhe hodhi dhe akuza të rënda, madje zoti Berisha ka marrë database-in. Edhe ne thamë që ta kemi dhënë ne, se s'kishe fare. S'kishe fare, a? Po s'kishe. Tani të bëj një pyetje kështu edhe profesionale edhe miqësore. Ore, si ke punuar për Lulzim Bashën ti? Më shpjegojnë çik mua një herë. Se ti ke qenë gazetar, një sekondë, ti ke qenë gazetar i spikatur disa gazeta, fjala vjen te gazeta Panorama, se unë e kam drejtuar atë gazetë. Edhe di se si funksionon serioziteti, puna, po edhe ajo që ti ke dhënë, si gazetar flas. Si ke punuar zyrën e shtypit me Lulzim Bashën ti? Po kam punuar shumë njerëz, mo. Ore ti, ale një sekondë tani, se ti ke një status tjetër tani. Si ke punuar, si, s'arrit ta kuptoj. Po unë jam krenar për çka kam dhënë atje, nuk është se ndjej ndonjë Ore, ti je krenar për punën tënde, unë po them si ke punuar me atë njeri, po them ore. A, bë, kontakti atëherë me Bashën do thuash si nisi. Nisi pikërisht nga leximi i shkrimeve te Gazeta Panorama, që e përmende. U interesua për mua, patëm një kontakt dhe unë pastaj më vonë ju bashkova ekipit të tij. Okej, si punove ti me atë? Se natyra jote e skrupuloze, e thelluar etj etj. Tani Basha Po ishim ekip atje, nuk është se isha vetëm unë. Ishin disa njerëz që punonin, secili kishte një detyrë të ndarë dhe unë dhash një kontribut. Ti çfarë merresh konkretisht? Për disa me organizimin e konferencave të shtypit, me kontaktin me mediat, me organizimin e eventeve. Ishte një punë e ekip. Kështu që. Dhe ndarja pastaj nga Partia Demokratike kishte një arsye madhore mbi çdo gjë që quhet interes politik personal? Nuk ishte personal, sepse ne kur morëm vendimin që duhet të shkëputeshim, pra duhet të fillonim një projekt të ri politik, askush nuk mund të mendonte se çfarë rezultate ne do kishim të ardhë. Ishte parimore. Në bazë të lokale të vitit 2023, u pa pak a shumë që PD-ja nuk dhe ato të pjesshme, se ishin dhe ato të pjesshme që ishin Jo, të pjesshme që u bën në mars të 2022-shit, jo. Po edhe ato ishin Jo, aty ishte beteja kush ishte realisht opozita. Po i humbja flas ishte Po u fitua Shkodra, mos harro. U fitua Shkodra atëherë. Jo, pritshmëritë ishin që do fitojmë po, jo, shumë. Zgjedhjet e pjesshme asnjëherë nuk i fiton opozita në këtë vend. Madje e fitoi Bashkinë e Shkodrës me Bardh Spahin atëherë dhe ishte një lloj indicie për të thënë që po ka një lloj shprese për rinovim. Kjo ishte dëshira për të bërë pra një rithemelim të Partisë Demokratike, që nuk po ndodhte dhe në këto kushte, duke parë dhe rezultatin dhe si thosh një farë mënyre dhe arrogancën për të mos ndryshuar brenda opozitës, menduam që është më mirë që të nisim një projekt të ri politik, krejt ndryshe dhe ndryshe nga të tjerët. Pra, sepse na krahasonin edhe me ish partitë e tjera të cilat kishin dalë nga PD-ja, po që ato më shumë e kishin si një mision për të sulmuar PD-n. Ne s'u morëm kurrë me PD-n. Ne shpalosëm një vizion tonin. Madje edhe akuza shumicën e kohës i neglizhonim, ne nuk tentuam as ta përçajmë PD-n, Orlandi. Unë mund të them që ka pasur një numër të madh deputetësh, ish deputetësh që kanë dashur të vinë tek ne, dhe ne kemi qenë të rezervuar dhe nuk i kemi pranuar. A mund të thuash emër? Jo, nuk dua të them emra, se pastaj, sepse kur tjetër ka ardhur në konfidencë, thotë dua të vi dhe kemi marrë vendimin për jo, s'mund t'ia them emrin, po kanë qenë disa. Disa deputetë që janë në grupin parlamentar sot. Po, më, edhe më përpara, në grupin e mëparshëm. Dhe kërkuan të ishit e dhe ju nuk i pranuat. Nuk i pranuam. Për shkak të kësaj, të këtij qëndrimi. E po. lloj stigme, nuk donim ta ushqenim këtë gjë që Shehaj dhe mundësia është një projekt për shkatërruar PD. Jo. Fare. Ne kishim një vizion tonin. Kush e vendosi emrin mundësia? Po ka qenë... Ka një, një sebep, po themi, një histori, një... E ka shpjeguar dhe Agroni, megjithëse pastaj qe punë ekip diskutim, sepse e kemi pjesë të punës tonë që vendimet i marrin në një grup brainstorming me, me njëri tjetrin. Po pak a shumë ka qenë kjo që në një restorant bisedon Agroni me një kamarier, i cili thoshte unë do iki nga Shqipëria, dhe Agroni thotë pse? Ai thotë këtu s'ka mundësi. Na duhet mundësi. Unë kërkoj vetëm mundësi. Do të thënë paska dhënë kamarieri emrin e e Po thelbi kjo është. Po, po. Ne kemi folur për këtë çështje. Domethënë ë mundësia, domethënë njerëzve sepse po shiko shqiptarët që çajnë jashtë. E ke bërë sa sa çajnë jashtë shqiptarët? Gjen shembuj të jashtëzakonshëm. Çajnë jashtë, ja e fundit Igli Tare ti drejtori i Milanit, që u mbyll sytë dhe thua para jo shumë 10 vjetësh, drejtori i Milan, Milanit një shqiptar, po. shqiptar i lindur rritur në Tiranë, nga Vlora, nga Nivica, se unë jam këtu në këtu në Tiranë, jo, jo shumë mirë se jam jam rritur me me, me vllain e Këtu në Shqipëri Igli Taren me siguri as shef sektori diku nuk e bënin. Tjemi apo Mira Muratin, çfarë tha? Ah, jo, jo, prit këtu, më foli çik për Igli Taren këtu, se e the bukur këtë. Domethënë, po, Igli Tare çfarë do ishte këtu edhe një herë? As shef sektori s'do e bënin. Në FSHF. Po edhe në ministri, ma kudo ta, se është e njëjta... Shef sektori për sportin, ë? Në Ministrinë e Sportit dhe Kulturës. S'do e bënin. Ua. Po s'do e bënin, ma. Se do i thoshin... Igli Tare! Se Igli ka qenë dhe futbollist, do i thoshin s'ke arsimim, për shembull. A e kupton? Kjo është, kjo është, edhe ka ndodhur me shumë figura të, të njohura. Nuk s'ke arsimim, Po kështu është. Do drejtori i Milanit. Po. Po pashë një reagim të vllait të Auronit. Të Auronit. Unë kam qenë në, në një klasë me Auronin në shkollë të mesme, shoku im i parë në shkollën Skënderbej, edhe jemi kështu miq të lashtë. Po Auroni, ky është Auroni. Auroni nuk nuk e lë ujin kështu të të jetë kështu. Po shumë i madh, po shumë. Të jetë, do të thënë, vaj, do të thënë, mos lëvizi. Dhe ai po reagonte pikërisht për këtë lloj nihilizmin e këtyre deklaratave krenarie për Iglin. Igli është njeri që ka dalë vetë. Nuk e ka ndihmuar kush nga Shqipëria, se ne abuzojmë shumë me këtë gjë. Apo e ke bërë siç krenohemi me Mira Muratin. Çfarë lidhje kemi? Mira është një produkt i krahëve të veta. Erald, më kujtohet Igli i vogël, se vinte te Auroni i vogël fare, kështu me, do të kokëbardhi i thoshim ne, se këta janë biond, bardh, bardhosh kështu. Dhe kapte topat mbas portës kur kishte ndeshje këto të mëdhenjtë dhe kishte një histori kështu se tani po po flas unë vendin tënd. Kur luante për shembull Dinamo Partizani në në 15 minuta Erald, që ishte pushimi i ndeshjes, luanin fëmijët. Nuk e di a e ke kapur këtë ti. Po, vitet 80 po. luanin fëmijët. Unë kam kapur në 90-ën që ishte e njëjta gjë. Luanin fëmijët, do po, po këtë këtë mbaj mend dhe ai dallonte se ishte edhe më i gjatë dhe kok po. kokbardhi thoshin, kokbardhi biondi, kokbardhi. Dhe me atë trupin fizik kështu dhe gjithë do duartrokisin Iglin që atë e mbaj mend. Igli atë ishte 7 vjeç, 8 vjeç. Këtë këtë mbaj mend. Okej. Ë tani vim te ajo Erald edhe si studiues. Unë s'e kam kuptuar ndonjëherë ta kisha shkruajtur dhe aty. Ore, si ka mundësi dështon e djathta këtu në Shqipëri më? Përsëritet historia? Është komplekse historia e së djathtës në këto 30 vite, shumë komplekse. Nga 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 ta nisësh më përpara. Të e ke detyrë për ta bërë ti. Nga nga ta nisësh më përpara. Nis nga lufta e madhe që pushteti i ka bërë së djathtës. Mos harrojmë këtë që Rama ka pas një mision që me sa duket ia doli, fatkeqësisht, të shkatërrojë të djathtën, nga McGonigali, nga marrja e vulës, nga akuzat e jashtëzakonshme që i bënte. Mos u bëj naiv këtu, atë atë modeli, po nuk është naiv kjo, tani kjo është fakt. E ka detyrë ai për ta bërë, në thonjëza. Nuk ka detyrë, se ti mund ta sulmosh kundërshtarin. Po jo, jo me mjete ilegjitime. S'mund ta sulmosh kundërshtarin të, të korruptosh të korruptosh agjentë të FBI-së për sulmuar kundër këto nuk këto këto i ngjanë të Shqipërisë të viteve 30, 20. Po se nxora një kështu sot për Po jo të Shqip, jo të këtyre jo të këtyre viteve, nuk nuk shkon kjo. Pastaj sigurisht është dhe pjesa tjetër që PD-ja fatkeqësisht ose e djathta në tërësi nuk gjeti kurajon ndoshta jo vetëm të ndryshonte, por edhe të qëndronte besnik vlerave të veta dhe njerëzve të vet. Për shembull, një gjë që ka te e majta që unë e çmoj, pavarësisht se unë nuk kam se çmoj tek e majta, është që është mjaft mirë e fokusuar te targeti dhe grupi i vet. Ata që i konsideron votues, si pjesë edhe shtyllës së vet historike, Di t'i trajtojë shumë mirë. Dhe këtë e ke nxjerrë si konkluzion tani nga kjo fushatë? Nga gjithçka, ma kam thënë dhe më përpara. E ke, e ke, do thënë, e ke pasur, jo, flas, tani duke qenë brenda. Te e djathta nuk ka ndodhur kjo. Sepse në fund fundit ne jemi ndarë 44, apo jo. E djathta e majta në Shqipëri nuk është thjesht ideologjike, është dhe historike. Dhe po, kushdo që është antikomunist në këtë vend, është i predispozuar të jetë i djathtë, voton djathtas. Po ky është një grup i madh shoqëror i cili ka pasur nevojë për mbështetje të konsiderueshme gjatë këtyre viteve. Për shembull, kthimi i pronës, mbyllja e plagës së kaluarës, kompensimi për ndjekurit politikë. Dhe gjithë kjo lloj shtrese, po them, nuk u mbështet sa duhet. Dhe në farë mënyre këta u ndjenë disi të tradhtuar nga PD-ja, në kuptimin që PD-ja e djathta nuk bëri mjaftueshëm për ta dhe ka një farë të drejte. U bënë 30 e ca vite dhe prona nuk po kthehet, nuk po mbyllet dëmshpërblimi për ndjekurit politikë, e të tjera me radhë. Shumica e tyre kanë vdekur? Po kanë fëmijët e tyre, mos sepse ajo... Mi mirë ata s'i gëzuan ata të paktën, ata që bënë burgun. Kjo është edhe tragjike pastaj. Kjo po, pra, se ata vdiqën dhe nis. Pastaj është edhe nevoja e një lloj rinovimi. Përmende, kur unë kam punuar herët që në 2013 në PD, unë atëherë shikoja lande një uri të jashtëzakonshme për ndryshim te PD-ja. Mbaj mend u nis një proces zgjedhor nëpër degët lokale, më beso që ish drejtuesit e PD-së atëherë, as në kryesi nuk i zgjidhnin. Pse? I urrenin më demokratët, sepse kishte dëshirë të madhe për për rinovim. Mbaj mend që çonte njëri dorën në sallë në në s'u bë pastaj rinovim? Në ato konventat lokale, po? Dua të kandidoj, hajde kandido thoshte Basha, fitonte aty. Thjesht nga dëshira e madhe e njerëzve për të pasur një ndryshim. Po pse s'do? Ky ishte një moment, po që s'u kap pastaj nga leadershipi. Nuk u ndryshua, nuk u rinovua, po, nuk u ndryshua PD-ja. Ti besoje vetë Bashës Erald aty? Po sigurisht në fillim e po, i besonin të gjithë. Nga fundi s'i besove? Besonin të gjithë. Po pastaj kjo është hap pas hapi. Domethënë, mbas 2017-ës, pastaj filloi të, të lëkundet besimi, kjo dukej. Po pse, ça ndodhi? Ishte lider, lideri i gabuar? Apo ça ndodhi? Ke, ke ndonjë gjë që ti mund ta thuash për të parë? Ti ke një nga afër, ti ke punuar për të? Uh, Po jo, ma unë nuk, nuk jam njeri që ti e di dhe në jetën e përditshme nuk është se marr njeri nëpër gojë, po. Uh, do duhet shumë kohë për të kuptuar këtë gjë. Do duhet shumë kohë. Pse s'e ke kuptuar deri tani? Po tani për shembull një nga diskutimet është raporti ndikimi i Berishës për shembull. Unë me sa kuptoja unë, unë shikoja që Basha ishte goxha independent në vendimet që merrte. Ndikimi i Berishës mund të ishte. Por, ndikimi i tij si, si kryetar, si lider, unë e shikoja vërtet vendimtar atje. Sepse është bërë legjendë dhe kjo pjesë po, pra, po, po, që... Po, që e the ti o burrë këtë se thonë tërë, e bëri Berisha, e bëri Berisha. Tani, kjo, kjo, që e thënë nga ty... Ngelet për t'u parë, unë sërish ndjeja influencën e Berishës. Mi më mirë. Ashtu siç e ndjeja unë. Ore, Por që... Edhe të mos fliste fare, emri i tij kishte një lloj ndikimi tani. Por që Basha si kryetar, si lider e opozite, unë e shikoja sigurisht independent, aktiv edhe që merrte vendimet e veta, patjetër. Tani, kam një pyetje që lidhet edhe, edhe për, me historinë kjo. Uh, në 44 ndodhi ajo që ndodhi në Shqipëri dhe të majtët, të majtët ekstremistë erdhën në pushtet me Enver Hoxhën.